Përshëndetje shikues të nderuar. Unë jam Gon Gjekonjufca. Nëse për ndonjë arsye nuk mund të na ndiqni drejt për drejt, intervistat dhe materialet tona mund të ndiqni në kanalin Sot Koha Vizion në YouTube. Mos harroni, klikoni butonin subscribe. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës. Të gjitha janë të reja në mosh, e se cila prej tyre me pasionin e njëjt, atë të artit. Doa Avdyli tashmë është 9 vjeç, por talentin për art e shfaqi që kur ishte shumë e vogël. Ajo thot se tezja e saj ishte shtysa më e madhe që edhe doa të ndiqte hapat e njëjt. Mu të taja më ka, aja dhe me vzatu shumë mirë, edhe kam ka thamë se s'pë shkojnë kurs pikturës, ta një ka bisedu me mamin, e ta një mamin ka thamë mu që apo dhe në me shku. A në këta është ka marrë që 3 muaj me më pesaj, edhe që e kom su që dhe me pas ma shumë imaginat për. Doa e gjenë vetën më shumë në pejsaje. E madje shpesh her viziton vendet të ndryshme ku e praktikon punën në natyrë. Mu më pëlqen pejzazhe, sepse ka shumë gjyra natyrë, më me shiku natyrën, ka shumë gjelbrem, edhe shumë shpesh edhe. E 16 vjeçaria Aurela Dermishi tashmë po pikturon në pëlhura të dimensioneve më të mëdha, ku edhe tregon se në moshën 10 vjeçare nisi të merrte mësime shtesë, pikërisht në perfekcionimin e punës së artit. Prej që jam kone vogël, ashtot kom pas, më ka pëlqy arti edhe kom pas që më merë me artë edhe me vizatu. Me artë mirëna, diri para 6 viteve kom fillu me artë në ateli, edhe diri në atë ku, kom dit me vizatu, amë kur kom ardhë këtë, normal që kom pavarësu ma shumë edhe ja ka njësë me më pëlqy halo ma shumë arti edhe non stop jëmë mirë me të, se kom ljo në anë ashtë njëherë edhe në shpët do me thonë kom punu non stop, jo veç këtë edhe saherë që vi këtë, njëna shumë mirë edhe studentat e tjerë kanë shumë aftësi për artë. Ma shumë me artë jo mirë si një hobi, ko marrë ashtu si një sentë lirë, masë mësimi gjithmonë ko marrë këto mas shkollës, edhe jem ku në ashtu të para në familje që ja kom njësë mu mirë me artë, edhe prindë e kam pritë shumë mirë, ju vishë prindë po edhe shështë një edhe krejtë, edhe gjithmonë kanë motivu për me vazhdu, mos me lonë asë një herë. Ndërsa Rika Morina, ndryshe prej të tjerve, më përqejfi ka për tretët, pasi që si pasaj, për mes kësaj teknike tregohen edhe emocionet që kaloj njerëzi që ajo vendos t'i kthej në artë. Unë për momentin jëm të e vizatu një portret kësaj vajzës, më përqen me vizatu mas shumë t'i portrete se këm qef mi vizatu ftyrat e njerëzve dhe emocionet që i shprehen. Këtë vizatim për du me thunë jëm të e punu për afërsisht që një orë, unë vizatë i shpesh në shpe, ma shumë frimzona për vlatëm se aj më ka inspiru për me ardhë edhe mja fillu me punu me ardhë, se edhe aj mirët me ardhë. Hyrje Shaqiri, 4 vjetë që ka atelien e saj, e fokusi që nga fillimi ishte të merej më shumë me moshat e reja. E madja jo tregon se mosha më e rej që e vion mësimet në punishën e saj është 6 vjeqë. Në kursin tonë vijojnë fëmijët e ndryshëm, të gjitha moshave, jo edhe në fëmijët, po edhe të rriturit. Mirë po fokusin kryesore kemi të fëmijët, kemi fëmijën që fillon, starton kursin nga mosha 6 vjeqë e tutje. Me fëmijët nuk është, ndoshta janë dy gjana që edhe pjesa e fështirë, po pjesa e knasis ma tjepër. Pjesa e fëmijëve që punojme me ta, do me thonë, përvec se është një knasis shumë e madhe, duhet një përkushtim shumë i madhe, duhet kuptosh botën e
tyre, të jesh një lloj psikologu në fakt, që të mirësh me ta. Do me thonë, në kemi kohë që punoj me fëmijë, mirë po gjeneratat të ndryshme, tinejgjerat dhe të rriturit, është diçka tjetër, ndërsa pjesa e fëmijëve është knatësia më e madhe që e bëj me ta. Shaqiri thot se në vend tashmë është duke vlerësuar mjaftueshëm arti. E madje edhe vetë prindrit janë ata të cilët i shtyjnë fëmijët të ndjekin ëndrat e tyre. Përveç pjesës punës me fëmijët që kemi këto na një rëndësi të veçantë, ja kushtojmë edhe fëmijëve me nevoja të veçanta, sidomos fëmijëve me autizëm, të cilët çdo herë një herë në vit kemi një projekt që ja kushtojmë një muaj i kohë fëmijëve me autizëm dhe punojmë me ta. Unë jam e kënaqur bashkëpunim me gjithë prindërit dhe fëmijët që i kemi këtu. Interesimi është shumë i madh, dhe më thonë për fëmijët që të vazhdojnë me kursin e artit, mirë po duhet sikur se kemi edhe shumë fëmijë që janë talent tepër. Mirë po, ndoshta edhe mundësit edhe koha, ka faktor të ndryshëm të cilët jo gjithë fëmijët kanë mundësin të ndjekin kurset e artit shtesë për të vazhdu dhe punu në talentet e tyre. Mirë po, për momentin e kemi shumë zënës, shumë studentë edhe fëmi të cilët kanë talent të jashtëzakonshëm dhe kanë bëjnë pun të jashtëzakonshëm këtu. Mësuesja Shaqiri në vazhdimësi zhvillon aktivitetet të ndryshme të artit, ku përmes ekspozitave, shfaq të gjithë punën e përbashkët të sajën, e po ashtu edhe të nxënësve. Shikues të nderuar, për më shumë video të ngjashme, regjistrohuni në kanalin e emisionit sot në YouTube. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës.